Shkodra dhe Lezhë janë dy zonat më të goditura nga përmbytjet për shkak të shkarkimeve nga hidrocentralet në Lumindrin. Eksperti mjedisit Zefi Meraj tregon se zonat janë me risk të lartë, ndërsa sipas tij një ndër zgjidhjet është investimi në pritat e bërrenjve malor. Dëmtimi i veprave hidroenergjetike të ndërtuara vite më parë nga vite 60 dhe pas vitit 90 mos aplikimi i asnjë parametri për riparimin e tyre. Ndalimi i dëmtimit të mbulesës bimore të këtyre prejve, të këtyre basine këtyre prejve, është bërë mundur që ne të kemi vërshime, erozion dhe prurje të ngurta në fush, zhavorezimin e fush që arin në përmasa alarmante. A i thot se për këtë ka një studim, por deri më sot nuk është kryer as një ndërhyrje, të cila do të parandalonin vërshimet e ujit në zonat fushore. Në studim është parashikuar që të kryhen disa ndërhyrje nga fillimi, nga lart investimet, nga lart poshtë në prejt malor. Në pjesë e studimit integral ka qenë edhe rivitalizimi i kanalit të Dririt. Bëja thirrje administratës së Lezhës që të rikthehet ti studimi dhe të aplikoj. Vetëm në zonën e Lezhës kanë qenë të ndërtuara 97 prita, shumica e të cilave janë dëmtuar dhe tashmë nuk kryejnë funksionin e tyre.